Kemi me shku në umre për herë të parë. A mundemi me shku me u mundu me prej gurin e zi, pa ja fillu tavafit, tani me fillu tavafin, për shkak që ma vështirë aty me shku me prej dhe të multezemi për të pranullu të adot, pa tjetër me prej me dorë qabën, apo mjafton vetëm me qëndru aty me të pranullu. Shkandazër, nuk është obligim me prej gurin e zi, me dorë. Kjo është si pas mundësishë. Personetit është me e puth në gurin e zi, pastaj me fillu tavafin. Nëse s'munësh, atëherë çka e prek me dorë, nëse s'munësh e prek me diçka pi lartit, siç e ka prek për mësojmë çka me shkop. Nëse s'munësh, atëherë vetëm çka ja bën me dorë, pi lartit. Bismillah Allahu Akbar dhe fillon çka me bë tavafin. Shtavëzën, në kohën sot që jemi, nuk është e rrugës me shku me e puth gurin e zi. Pse se për me arrit deri aty, për shkak kallabllakut madh, të lëviz madhe duhet me bë shumë harame, shumë këqija. E para se kim ushty me njerë, sidomos femrat, më, kim e prejk femra, ose ato kanë me të prejk ty. I shtyn tjetrit, e lëndon dhe shta tjetrin, për çka me praktiku një sunet. On ti po bën harame me praktiku një sunet, kjo është, nuk është në regullë. Shku që mjaftosh, domethënë pilartit, nëse është lirë, bon. Mirë, po nëse është domethënë kallabllak i madh, mjaftosh, vetëm pilartit domethënë ja bën me dorë, edhe ndoshta kjo shpërblej është ma shumë, se sa me shku me praktiku një sunet e mi ba nishin harame tjera gjatë rrugës për me arrit deri aty. Që ta varë për Aishës, radhiyallahu anha, një ather, që varë një gruaj ka tregu, ka thonë, një farmyrë është në burë, ka thonë shkova, edhe e putha gurin e zi. Allah mos shpërblefti, ka thonë është. Sa, ka thonë, burat i ke prekë dhe kësë ka arrit atje, po. Si të mas që në kohën, vlezër që bojëtom, kur dhjetë të mas farë kalablaku të lovije, ka, do të me pas kujdes. Multezem është vendi vlezër aty në Qabe kur njeri ka ndaj hallë të madh. Ka ndaj hallë të madh, më është e ligjshme që me vendosë, domethënë faqen në Qabe, gjoksin edhe barkun edhe mu ngjit, siç e kemi thënë, është aty ngjitet për Qabes, edhe ashtu domethënë e lut çka Allahu subhanahu wa taala kur është ndaj vështirësi tepër të madhe po. Nuk është patjetër vlezër. Tuan krejt prej gjanave që domun janë transmetuar, mirë po nuk është që është obligim. I mjafton të më thonë që ka me lutë Allahun kudo që t'jesh, po. Mirë po nëse të mundsohet kjo, si që thamë pa ndaj dom të madhë, dhe më thonë pa e shty dikon, pa u kasafyt me dikon, pa u prek me dikon, atër po, për ndryshe, kudo që t'jesh, dhe më thonë lutje të pranohen me lejen Allah subhanahu wa taala, nëse plosohen kushtet për me t'u pranohen. Po nuk është kusht dhe zër pa tjetër me prek qabën.